Nuk mendoj çështjen që nuk ka para. Unë mendoj që ato para duhet të mirë menaxhohen dhe unë mendoj që kryeministri i vendit nuk e ka në prioritet arsimin, nuk është çështje se s'ka para. Universiteti i Ljubljanës me 40.000 studentë ka 410 milion euro grante për arsimin, domethënë fond, buxhet për arsimin. Do thotë se e kanë prioritet, sepse nuk mund të ketë, nëse nuk ka para për arsimin, nuk mund të ketë as administratë publike të shëndetshme, as nuk mund të bëhen politika publike të shëndetshme dhe nuk mund të ketë asgjë. Kështu që kjo fillon nga prioriteti dhe duke nëse nuk do të ketë arsim, ne jemi vend i varfër. Nëse në Shqipëri nuk do të ketë arsim falas, universiteti publik do shkatrohet dhe do të shkojmë drejt këtyre shërbimeve klientelistë siç po ndodh.